Nuk ka siguri, nuk ka siguri. Nuk ka siguri për prokurorin, tash është krijuar një si më thonë, një fushë e madhe prokurorëve. Tash kemi kaluar në pjenë sistemin në sistemin tjetër. Edhe shteti, si shteti më i fuqishëm ekonomikisht, e ka bukur vështirë ti mbulej këtë prokurorët. Po dhe janë disa prokurorët e rëndësishme pak më, ku janë veprat më serioze, prokurorët e krimeve të rënda, gjyqtarët e krimeve të rënda, në për prokuritë themelore dhe gjykata.